Një berber në Spanjë ka prej kur zemrat e shumë njerëzve me gjesin e ti, për derisa për jashkurton të flokët kolegut e ti që është duke u trajtuar me kimioterapi për shkak të kancerit, a i paprit mas i hoqi flokët e veta për të solidarizuar. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Berberi Joel Ortega dëgjohet duke i thënë kolegut të tij, Neftali Martin, që po trajtohet për kancer, ti nuk je vetëm. Në një video tjetër të publikuar në Instagram, berberi i sëmur tregoi se Ortega i ka thënë se do të vazhdoj që ta ruaj kokën bashkë me të, derisa ta përfundoj trajtimin mjekësor. Për mua, Joel nuk është thjesht një koleg pune, ai është vëlla, shkroi Martin. Si pas pamjeve në një video tjetër të publikuar në TikTok, së paku 4 berber të tjeri kanë ruar kokat e tyre për të solidarizuar me kolegun. Shumë njerëz vendosin që të ruajnë flokët para se të fillojnë trajtimin për kancer, sepse rënja e flokëve është efekt ansor i zakonshëm i kimioterapisë.